Gjendë zgatje. Në qëse Gjendë nuk pranon përgjigjet. Gjendë i përgjigjet. Gjendë i lindur gatje. Gjendë, roli juaj në filmin Martesa, ku jeni putur në buzë me një mashkull, është komentuar shumë në media. Për ne sot në Shikokush Luan, duam të dim emrin e një mashkulli tjetër VIP shqiptar, që do të ripërsërisë një puthje në buzë në një tjetër rol kinematografik, dhe gjithashtu emrin e vajzës VIP shqiptare që do doje të luajë një skenë erotike. Dhe sa fëmijë do doje të kishe nëse ose të kish. Okej, do të thon cili do të ishte një partner tjetër përveç atij? Do ta riputhje po. Pikë pari, e keni një informat gabim, sepse nuk ishte vetëm puthje, do me thonë në gojë. Ishte pak më elaboruar. Shumë mirë bëjtë. Që që nga tyro në atyja. Po më vjenë keqë, kushët. Ledri Vula. Ledri. Bravo! Vajtë si të këtë dhëtë. Pritë, është edhe një tjetë. Shumë atraktiv. Edhe vajza që kishe një skenë erotike. Du tjetë nga të trojet shqiptore. Vajz VIP shqiptare. Okej, se ka menu në këtë mënyrë kur? Dhe për letrën e kishe menu? Jo, du, Ledina Qelo. Ledina Qelo. Gjithmonë më ka pëqy Ledina Qelo, qysh është duk, më ka pëqy zoni saj, më ka pëqy në sken, më ka pëqy dhe me thonë si grua. Kur kam qenë unë i vogël edhe kam shiku festivalin. Êshtë një nga të vajza? Ledina Qelo më ka, dhe me thonë, isha i dashu nuk. Kështu që më ka ngell një... Ka ndalu koha për atë? Ha? Ka ndaluar koha? Koha është 18 atë bjako. Së kjo, ishte festivali playback atë. Ka ndaluar koha në kuptimin që Ledina është gjem prapë si kërë. Ledina, kur isha në festivalin, në fakt mora pjesë në festival ku ajo ishte moderatore, dhe ajo s'kishtë në ndryshu farët. A, së do bëhet lajmë kjo me Ledrin. Morë në qështë të lajmë kjo me Ledrin. Bravo, bravo. A i fitova dhe 30 pikë? I fitova. A mu i me pje dhe një gotë i marë dhe 5? Pa tjetër. Pa tjetër. Luana besoj se quat, ha? Luana, që si falë. Luana. Luana është... Në falë që po bëja selfie. Vetë në moment i lirë për të të ndjekë se falë në që po në atishtë nga ekrani. Po, që fa po flisni? Duke qënë se Gjendë u përgjish shumë mirë. Tha duat dhe të pi. A i merë dhe ato pikët e pjes? Po pa tjetër, nëse edhe pi dhe përgjishet po. E cakton dhe pisa.